Po ne bim, një sekonde, do vjen ty. Po ti e shikon atë? Unë ministri një anonjë më angazhu dhe kam dalë kundër. Jo, a e shikon atë? Me dëgjo me vëmendje, tani se ka shumë rëndësi. Po i bim nga shumë dëgjo. Me dëgjo me vëmendje, se shumë rëndësishme. Në këtë rast nuk kemi para një ngjarje kështu rastësore. Janë vrarë katër njerëz. Dhe ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës, me që forim këtu se George Soros i ka bërë gjitha, atë ditë ose të nesmen ka deklaruar se Berisha është burrë shteti. Pra, nëse hyjmë te kjo teoria se ku është lobingu, ku është se tek është, atë do ta shtojmë pyetjen shumë thjesht, pse ky njeri nuk paska ndërhyrë ambasadori amerikan atë kohë? Nuk ndërhyrë dot ai ambasador. Te ky ndërhyn. Tek ai nuk ndërhyrë dot. Po, pret se do të ky njeri ndryshoi mendimin në fund mandatit për Berishën. Është tjetër çështje. Jo, po ka shumë rëndësi. Tjetër çështje. A pra, pa ndërhyrjen e Sorosit, ambasadori ndryshoi opinionin. Tani, 21 janar. Tani, devim, nëse ne do ishim para një mundësie faktike, historiografike, ti kemi gjithë dokumentat që shohim se sa njerëz kanë reaguar nga Shqipëria në Shtetet Bashkuara të Amerikës për atë ngjarje. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës kjo do të shmitizoj fare. Do të thonë, është njëri nga shumë aktor tjerë të cilët, për mendimin tim, dhe të George Sorosit, edhe vetë Berisha di shumë mirë, se është politikan me përvoj, që nuk e ka pas kundërshtar dhe nuk janë kundërshtar. Pavarësisht se sot i duhet për ta shpallë kundërshtar. Sorosi me Berishën nuk janë kundërshtar. Janë përplas 193. Janë përplas e në ripaj tush. Shumë fort. Janë përplas e mirë, ata nuk kanë qenë armiq, por janë përplas. Marrja për si për sot. Po patjetër. Jo, po them Berisha në radhë parë e ka, si thuash, matriksën e tij politikes për tu përballë dhe nuk po e gjykoj për këtë. Por në qoftë se ati i duhet, në rastin konkret Berishës i duhet për ta artikuluar një kundërshtar, artikulon dhe duket qartëzi. Unë nuk e mbroj, nuk e kam këtu për ta mbrojtur. Po mirë, ti bëj pyetjen e kundër. Po. Pse që ka zgjedhur për kundërshtar Sorosi? Se ju po thoni që është zgjedhur, është zgjedhur si një kundërshtar me që për çfarë? I përplasën kushtet par excellence. Pse? S'pari shpallë kundërshtari i Trumpit në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me këtë mundohet mi dhoni mesazh shqiptarëve që shikoj. Zoti Berisha ka folur para zgjedhjeve. Zoti Berisha ka folur para zgjedhjeve në SBA. Tani ka folur për reformën zgjedhore. Jo, po nuk i sa. Po. Potencohet tani. Kjo është e vërtetë që akuza e Berisha ka lëshuar para zgjedhjeve. Por potencohet tani. E dyta. Tani shikoj çfarë thuhet. Është gati afër cinikës kur i thuhet se shqiptari thuhet një grup politikanësh i thonë se shikoj ky na ka korruptuar ne ose një grup po na merr shtetin. Thua se Folsi nuk ka qenë korruptuar kur. Ta ka marrë qeverinë më burr, çfarë pra, do ti ta ka marrë qeverinë? Kush janë këta që po na thonë? Ku i ke? Ai ke pasur ministra. Kush janë se po na thonë? Zoti Lëvziu mund të mund të them diçka tjetër? Nëse e para këtij kushti kur ke qenë 8 vite kryeministër dhe George Sorosi e paska tentu këtë çështje, duhet ne hapin akte publike që kryeministri i Shqipërisë në atë kohë në fuqi dhe të tjerët përpara kanë bërë përpjekje pranë Shtetit Bashkuar të Amerikës për shkelje të suverenitetit të shqiptar. Pra nuk mund ta thoj tani ipso facto që pas ka ndodhë kjo atëherë, por sot merë në ndërmend për t'ju vunë djeni. Nuk nërtojt politika kështu. O zotit, nuk nërtojt politika kështu. Për e qona tjetër, nuk nërtojt fare. Sa ha kur e sa jo, vinë të rrasë i Kosovës, si të rrasë i Kosovës. Jo, të rrasë i Kosovës, si të rrasë i Kosovës. Jo, të rrasë i Kosovës. Ja, rrasë i diskreditum. O zotit, vëzhu, mund të temë diçka lutem. Soros është i diskredituar në Kosovë. Nuk të bujem rojt. Është i diskredituar. Mi më ju, Niko Gjat i ke pas 5 vite gazetat, veton Soros i kanë referu, veton Sorosi, shumë kohë pa...